Do me kap Prime-in me mua, që pak kështu. Edhe sikur ne të dalim në Prime, prapë si prapë, mbetet mes nesh, ne i zgjidhim edhe i rregullojmë vetë punët. Pse për çdo gjë do më stoposh? I kam thënë se leni marr vetë përsipër gjërat e mia, kur i bëj, kur i them, dal vetë në Prime, po me sa duket shumë njerëz po duan me më lënë në hije. S'po ka asnjë mëshirë për mua, s'kursehet asnjë. Kaq. O, i kam ndejtë pincun për çdo gjë, s'ka njeri. Pinc, moj, për Zotin. Se s'du as të përmend gjërat. Po të vish tani, më thuash do të kapësh Prime-in me mu, pse fola një herë. Po keq kur shkon si po flasim ne tani, se robi edhe të flas jo gotë. Kam ngarkesë, moj, du të flas, du të shprehem. Me dikush. Du të flas, me këtë flasu, me murin. Dua të shprehem, kur shkon nëpër cepa, cepa, do me thonë, kur ulemi këtu problem ti bën cepa, ti po e bën kastile, kur ja thua para. Po të them unë që bëje këtë gjë, dhe i ngelet asaj pastaj në mënyrën se si përgjigjet. Po, kur i shkon përballë edhe ja thu mendimin aty në sy, ti po do me kap Prime me mua, ike u kujtove ti e, jo se nuk është kështu, e ti m'njef mua.